Përshëndetje të nderuar teleshikues, sot në 45 minuta do të vijojmë të mbetemi tek aktualiteti. Në fakt kanë qenë disa deklarata të forta të presidentit të Republikës, i cili është prerur i gatshëm për të rishikuar edhe datën 13 tetor, nëse do të ketë një marrëveshje mes palëve. Sipas presidentit, ajo që është më e rëndësishme është mundësia që Bashkimi Evropian i ka dhënë Shqipërisë në datën 17 dhe 18 tetor për sa i përket hapjes së negociatave. Dhe deri atëherë duhet të ketë një zgjidhje politike të kësaj krize, shprehet presidenti, duke nënkuptuar se do ishte i gatshëm edhe për një datë tjetër zgjedhjesh nëse palët do të merreshin vesh. Gjithsesi, mundohemi ta përkthejmë këtë qëndrim të presidentit Meta nëpërmjet një partie opozitare, pikërisht Lëvizje Socialiste për Integrim, dhe kam të ftuar sot në kryetaren e kësaj force politike, zonjën Kedi Mehmetaj. Përshëndetje, mirëserdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Le ta nisim pikërisht me këtë deklaratë të presidentit Meta, i cili ka folur pikërisht për 13 tetorin, si një datë jo tabu ku mund të lëvizet, por ka folur edhe për atë që mund të jetë nesër marrëveshja mes majorancës dhe opozitës. Le ta ndjekim se si shprehur vetë presidenti dhe më pas më njëherë me zonjën Mehmetaj. Kam përshtypjen se po kryeministri e percepton si ndoshta datë tersi, 13 tetorin. Dhe duhet të asiguroj atë dhe gjithë se e vetëmja datë ndaj cilës nuk kam asnjë mundësi që të ndikoj. Dhe që shumë e rëndësishme për gjithë qytetarët shqiptarë është 17-18 tetorin. Kur Udhëheqësit të Bashkimit Evropian do të vendosin për çerjen ose jo të negociatave me Shqipërinë. Të paktën unë si president i Shqipërisë dhe si kryetar i shtetit, por edhe zoti Rama si kryetar edhe i qeverisë edhe i majorancës aktuale, natyrisht edhe zoti Basha si kryetar i opozitës, se nëse për para kësaj date, pra 17-18 tetorit, ne nuk do të arrim të organizojmë zgjedhje gjithë përfshirëse vendore dhe njëkohësisht edhe një të gjejmë një formulë për kapërcimin e kësaj krize. Provimi i vjeshtës është i pakalueshëm. Jam fleksibël, meqense mund të ketë dalë tërës në filxhanë 13 tetorit, qytari shikoi 13 tetorin, por përpara 17-18 tetorit në çdo moment do ishi mirëpritur, por un kam kaq kohë që po e pres. Un jap mendimet e mia të gjithëve. Nuk imponoj askujt në mendimet e tij. Në momentin që shkohet në zgjedhje të ndryshme, është detyra e ime të kërkoj që qeveria të jap një garanci, sepse ajo do të japë gjithmonë që zgjedhjet janë të lira dhe të ndershme. Ashtu si kurse opozita duhet të jetë e përgjeshme për të marrë pjesë në këto procese demokratike. Në rast se opozita nuk dëshiron të marrë pjesë në i proces të lishëm, atëre kjo, ose opozita, fjala vjen PD, LSI, disa parti tjera, atëre jam i sigur që do të inkurajohen disa forcat tjera politike që të pakun të kenë kandidat në gjithë Shqipërinë edhe të regjistrojnë kohë. Kjo ishte, zonja Mehmetaj, aty ka disa momente, po edhe kjo e fundi nëse caktohet një datë tjetër dhe ju nuk shkoni atëherë pastaj përgjësia është e juaja, thot presidenti Meta. Po leti marim me radhë gjërat, ju si e lexoni këtë deklaratë të presidenti Meta dhe do ishit gati për dialog me majorancën për një datë tjetër zgjedhjesh? Unë gjykoj që presidenti është tërsisht në petkun e ti gjatë zhvillimit të këti komunikimi letemi me median dhe me qytetarët shqiptarë. Si pas detyreve që i përcakton kushtetuta, ku më rëndësishme ndër të gjitha është që presidenti
të ndihmoj në unitetin e popullit edhe të largoj konfliktin për çarje të kështu më radh. Shoj që presidenti po bën detyrën e tij në mënyrë shumë serioze për të sjellë palët në tryezë në mënyrë që të evitohet një konflikt që mund të zgjasë më tej. Dhe ajo që ai thotë është shumë e rëndësishme, është se çfarë hapash do të ndërmarrë Shqipëria për të pritur ashtu siç duhet vendimarrjen e tetorit nga Europa, nga Bashkimi Evropian pra, për të hapur ose jo negociatat në mënyrë që integrimi të vazhdojë dhe të ecë përpara. Kështu që në këtë aspekt shoh që presidenti është korrekt në detyrën e tij. Padyshim jo vetëm në këtë rast, po edhe në raste të tjera presidenti na ka vënë përpara disa detyrash në konferencën e fundit për shtyp që ai mbajti hodhi në tryezë edhe diskutimin mbi faktin se në 13 tetor përveç zgjedhjeve lokale ndoshta duhet ketë edhe zgjedhje të përgjithshme dhe ndoshta duhet ketë edhe zgjedhje për presidentin. Po kjo e presidenti do kërkon ndryshime kushtetuese, nuk është kaq e thjeshtë. Pra, këtë dëshatem duke hapur një diskutim që është shumë i thellë sepse kërkon ndryshime kushtetuese, ndryshime të kodit zgjedhor, pra ndoshta për ta parë në tërësi ose për të bërë ndërhyrje të thella në mënyrë që në të ardhmen vendit ecë në shinat e ligjit edhe në shinat e kushtetutës. Pastaj padyshim që për ai shkollë sa presidenti jep datat caktohen në bashkëpunim me partitë opozitare, ne kemi pasur cilësi i përfaqësuesin ton në diskutimet që janë bërë me presidentin, ka qenë zoti Vasile, kështu që me drejt presidenti pastaj thotë që nëse ne bijem dakord për data dhe ju nuk i respektoni këto data, përgjegjësia politike është e juaja. Po të njëjtën gjë siç presidenti tha në rastin kur opozita vendosi të ndërmarr hapin e djegjes së mandateve në parlament, ku pra presidenti tha që kjo është një vendimarrje juaj, një përgjegjësi juaj për cilën ju do të përgjigjeni përpara votuesve qytetarë. Gjë të cilën presidenti nuk e ka mbështetur asnjëherë. Dhe besoj duke i referuar asaj çfarë ka ndodhur, jeni penduar sot zonja Mehmetaj që dorëzuat mandatet në mënyrë le të themi të papritur, por duke parë dhe situatën nuk është se po ju jep rezultat ai aksion që ndërmorët. Sigurisht që nuk kemi penduar, madje ato që ka ndodhur kohët e fundit në Shqipëri kanë provuar në fakt se vendimarrja që partitë opozitare dhe parlamentare morën për të dhënë ndërheqjen nga mandatet e tyre në fakt ka qenë vendimarrja më e mirë që ne mund të kishim marrë dhe ajo nuk është se ishte një vendimarrje krejt e papritur apo e çuditshme apo që e nxituar le të themi, pasi që prej zgjedhjeve të 2017-s partitë opozitare parlamentare kanë qenë. Okej, po presidenti nuk e ka përkrahur asnjëherë këtë me vendimarrjen tuaj. Po kjo pse duhet ta përkrahej detyrimisht presidenti vendimarrjen që marrim ne? Një politikan mjaft i sprovuar, ka qenë kryetari i partisë suaj për disa vite. Padyshim, edhe si kreu i shtetit nuk e ka mbështetur asnjëherë këtë hap që keni bërë ju. Jo vetëm ju, po edhe Partia Demokratike. Por besoj që prej marrjes së detyrës së tij si president, pra prej betimit që ka bërë në parlament, rruga e tij si president dhe rruga e Lëvizjes Socialiste për Integrim si parti politike janë ndarë, pasi vetë ligjet dhe kushtetuta nuk i lejojnë që këto dy gjëra të, si më thënë, të kryzohen me njëra tjetrën, dhe unë e thash presidenti në detyrat e tij kushtetuese, padyshim që do t'i kërkojë të gjitha partive politike që të jenë bashkëpunuese, të punojnë brenda institucioneve kështu me radhë. Por në fund të ditës përgjegjësinë kryesore përballë qytetarëve shqiptar si parti politike ne e kemi. Dhe kur mbas 2 vitesh ti provon çdo mënyrë, çdo tentativë me amendime, me interpelanca, me ndërhyrje, me kërkesa për të zbatuar ligjin, me denoncime që rezultuan të jenë vërteta, dhe ajo që merrti përballë është arrogancë, institucione që nuk funksionojnë, institucione të kapura, thyerje të drejtpërdrejta të ligjit dhe të kushtetutës, madje edhe vetë institucioni presidentit nga kjo mazhorancë edhe përpara mos njohjes dekretit të ri të presidentit, po them edhe me dekretet tjera për presidentit është ignoruar tërësisht. Normalisht që ne si opozitë nuk mund të flinim gjumë dhe të vazhdonim të ishim fasada e kësaj opozite, ne duhet të reagonim dhe ky ishte një reagim që solli disa të vërteta, se mos harojmë që një nga akuzat e mëdha që opozita ka bërë kur ka folur për krime zgjedhore, jo më larg se një muaj gjysmë më parë është
është vërtetuar me përgjimet që nuk u bën publike në Shqipëri, por nga një media prestigjioze si Bild i Gjerman. Kështu që edhe shumë të tjera, apo dhe ajo që ndodhi vetë në datë 30 qershor, ka vërtetuar në fakt se hapi që ne ndërmorëm ishte më i drejtë. Gjithatë, le të kthehemi situatës aktuale. Është vërtet që ka pasur një përplasje shumë të fortë mes mazhorancës dhe presidentit, madje duke mos kursyer asgjë dhe duke nxjerr gjëra që padyshim nuk janë etikën as të njërës apo të tjetrës pal. Por sot presidenti sërish thot i kërkon kreut mazhorancës dhe kryeministit, pra si kryetari i Partisë Socialiste, ashtu dhe kryeministit, pra ai e identifikon Ramën edhe si kryetar partie dhe si kryetar mazhorancë dhe si identifikon këtë edhe si kryeministë. Po, por ju nuk e njihni sepse dhe ndërkohë i kërkon takim. Ndërkohë ju nuk keni pranuar deri më sot asnjë lloj negociate me Ramën, zonja Mehmetaj. Si kryeministri i vendit, tani ka ndryshuar diçka në qasjen tuaj apo jo? Edhe një herë ju ftoj që t'i ndajmë diskutimet. Kur diskutojmë mbi ftesat e presidentit apo punën që presidenti është duke bërë, flasim për një institucion, e theksova edhe më parë, që është i pavarur, i shkëputur nga partitë politike dhe nga, po themi, politik bërja e përditshme në kuptimin e kampeve e parlamentit të kështu më radh, dhe të një institucioni që ka detyra kushtetuese që ta unifikoj vendin, ta çojë atë në zgjedhje të lira të ndershme dhe demokratike. Dhe pastaj kur flasim për vendimet e LSI-s apo të partive opozitare, këto janë dy gjëra krejt të ndryshme. Po, jo gjithmonë vendimarrjet tona do duhet të përkojnë, sepse dhe detyrat që ne bëjmë nuk janë të njëjta. Dakor, por ndaj nëse presidenti i drejton kërkohet kryeministrit të vendit, kryetarit mazhorancës, kryetarit për të një partie politike, kjo është drejta e tij. Po. Kjo nuk do të thotë se me që ne si opozit kemi shtruar disa fakte dhe kemi folur për disa të vërteta që sot janë provuar, edhe presidenti duhet mbajtë të njëjtën ndjenjë. Pra këto nuk janë një gjë që duhet të shkojnë. Por presidenti thotë mazhoranca dhe opozita duhet të ulen për datën e re të zgjedhjeve. Tani ju si opozit a do uleni me këtë mazhorancë? Në fakt presidenti tha një gjë tjetër, tha unë pres që të vi dhe të ulet, nuk thaj që unë pres që këta të vinë. Do t'ja palët, tha. Po padyshim, po nuk sepse një datë e re, me sa duket, mund të caktohet vetëm me kompromis palësh. Padyshim që duhet një kompromis mes palëve, por kjo nuk do të thotë që ne duhet të ulemi dhe të diskutojmë me njëri tjetrin. Unë mendoj që çështjet janë shumë të rëndësishme se sa ulëm apo si ulëm në një tryezë diskutimi, dhe mendoj që për qytetarët unë kam pasur mundësinë gjatë gjithë këtyre muajve të jem në diskutime shumë të shpeshta me ta. Nuk është e rëndësishme se çfarë bëjnë 4, 5 apo 10 individ, qofshin këta edhe kryetarët e partive politike, që bien ulën tryez, bien dakord të kështu me radhë. Pra ata nuk është fare rëndësishme nëse ne bien dakord për një datë zgjedhësh apo nuk bien dakord për një datë zgjedhësh, vetëm për të zgjitur këtë ngërçën e zgjedhjeve në mënyrë që të zgjidhim një çështje të përkohshme dhe pastaj mbas një viti të rezultojmë në të njëjtën situatë që ne jemi sot. Për ta është e rëndësishme që një herë mirë Shqipëria të shkëputet nga ky tranzicion që nuk po merr fund, të shkëputet nga një klasë politike që mendon vetëm për zgjedhjet e nesër, me dhe kush do jetë kryetar apo kryeminist apo mazhorancë nesër, por një herë mirë të fillojmë dhe të ndërtojmë institucionet që zbatojnë ligjin, institucionet që shkojnë kas kushtetutës, institucionet që janë të pavarura, të ndërtojmë mekanizmat të kontrollit të institucioneve, ajo që njihet si check and balance, dhe ajo që është më rëndësishmja për këto institucione, duke filluar nga parlamenti, tek qeveria, tek gjykata, tek kështu me radhë, të jenë të rëndësishëm qytetarët edhe jo individët që drejtojnë këto institucione, sepse kjo piramidë duket se është përmbysur tani, edhe sikur qytetarët duhet të kenë frikë qeverinë, duhet të kenë frikë parlamentit, duhet të kenë frikë gjykatës apo policinë apo nuk e di këdo institucion që ne mund të marrim. Po dakor, po le të marrim me qendrimet tuaja. Dhe kjo nuk zgjidhet, sepse ju keni vetëm një kjo nuk zgjidhet vetëm nëse ne përcaktojmë apo jo një datë zgjedhje. Është kjo zgjidhet duke filluar me mbajtjen e zgjedhjeve që janë demokratike, që janë pluraliste dhe që janë të drejta dhe të ndershme, ku qytetarët të shkojnë të votojnë sepse e ndjejnë, të shkojnë të votojnë sepse shohin programe dhe duan të vlerësojnë më të mirin ndër këto programe, sepse shohin një individ që u falen atyre besim, dhe jo të shkojnë në zgjedhje sepse presionohen nga të fortët dhe nga banditët, dhe jo të shkojnë sepse u japin një tuf, një grusht me para edhe një thas miell për të shtyrë 2 apo 3 javët në vazhdim, apo sepse i detyrojnë, përndryshe do t'i heqin nga vendet e punës ata apo dhe të afërmit e tyre. Po. Për sa kohë ne do të kemi mundësinë që të zgjidhim këto probleme që janë madhore, padyshim që ne do t'ulemi dhe do të flasim, por duhet kuptojmë që
këto diskutime kurse si nuk do të bëheshin me individ cilët e gëzojnë pushtetin fal këtyre reformave. Po edhe kryetaria juaj e partisë zonja Monika Krymalli e ka lënë të hapur mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme edhe me ramën kryeministe. Pra, ndërkohë ka zëra nga opozita që do ta pranonin këtë mundësi, ka zëra që i rikthehen kushtit vjetër. A mos vallë jeni pak të paqartë se çfarë kërkoni? Jo, nuk kemi, unë e thash shumë qartë çfarë jemi duke kërkuar ne. Ne nuk po negocojmë mbi emrin e kryeministrit tashëm. Jo, jo. As mbi emrin e kryeministrit. Që të arrini një marrëveshje politike për këto që ju thoni, duhet që të negocioni me një palë. Po, pra, që është majoranca. Po flasim për kushtet, pra, po, kushtet e negocimit. Kushti që të ikë Rama, vijon të jetë apo jo? Unë e thash shumë qartë, kushti nuk ka qenë dhe nuk ka pse të jetë as emri as një gjë e cila sot është. Jo, kushtë, dhe nesër mund të jetë. Mehmeta, keni bërë 10 protesta me Rama ik tani, nuk është po, se tjetër, ka qenë kusht. Por këtu qëndron ndonjëherë edhe problemi, sepse kur duam të shohim gjërat cekët, dëgjojmë vetëm Rama ik. Po harojmë në fakt që në të 10 ato protesta janë mbajtur fjalë që kanë zgjatur mbi 40 apo 50 minuta dhe njerëzit janë shprehur qartë mbi arsyet sepse protestohet dhe ku duam dalim ne me protestat. Të thuash Rama ik është një gjë fare e vogël e cila nuk e zgjidh problemin, sepse mund të ikë një ram sot për të ardhur një ram tjetër nesër, që bën po të njëjtat gjëra si ky Rama i sotëm, a di akoma dhe më keq. Jo, ky është nëse do të thënë që nëse keni thënë vetëm i problemi është Rama. Qofse ka lëvizur kjo qasje është tjetër gjë atë. Kjo është shumë abuzive dhe unë të sfidoj në këtë momente që të marrësh ti hapësh të gjitha ato protesta të 10-ta, ta vendosni këtu fjalën, ta vendosni këtu fjalën e deklaratës së Zotit Basha pafund. I vetmi problemi është i Rama. Absolutisht, nëse ju shkëpusni brenda 40-50 minutave që Zoti Basha flet pjesën Rama ik dhe problemi është Zoti Rama, padyshim kështu do interpretoni, po tani ju si gazetar duhet të shikoni gjërat okay, ashtu siç janë. Le të kthehemi në kontekstin aktual. Dhe e vërteta është ka qenë ka kaluar. Kthehemi jo, sot. Jo, nuk është kaluar fare, kjo është e sotshmja. Ajo që Zoti Basha ka thënë, ajo që LSI ka thënë, që zonja Kryemalli ka thënë dhe që gjithë opozita e bashkuar dhe jo vetëm opozita, por qytetarët kanë thënë është për të patur një shtet që funksionon, për të patur institucion që i përgjigjen ligjit edhe kushtetutës, për të zgjidhur një herë mirë krizën ekonomike dhe sociale në për cilën po kalon vendi, Shqipëria ka nevojë që të mbajë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Zgjedhje ku qytetari nuk presionohet nga banditët, siç u vërtetuam në përqimet e Bildit, që nuk presionohet për vendin e punës, siç u vërtetuam nga përqimet e Bildit, që nuk detyrohet të votojë për thasin e miellit apo për grushtin e parave, por për bindjen dhe për individin që apo individët, grupi individët, partitë që ai beson se do ta bëjë Shqipërinë një vend. Si arrihet kjo? Një vend më të mirë. Kjo arrihet vetëm me zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kush do t'i bëjë zgjedhje të lira dhe të ndershme? Po padyshim, pra kjo është pra, kjo. Atë pra, cila është platforma juaja? Po tani jemi të gjithë koshien që këto zgjedhje të lira dhe të ndershme nuk mund bëhen as me ata çunat problematik të ish ministrit Gjiknuri që pa pikë problemi vazhdon e trajton këtë si shaka, nuk mund bëhen as me ish deputet si Zoti Ndreu që merr tjetrën sot flaka ditë në hënga puna apo zvotove ti dhe pastaj prap bën shaka me këtë gjë dhe e trajton këtë gjë dhe unë nuk e kuptoj se si realisht në një herë habitem se si dhe gazetarët nuk trajtojnë më ashpër për këtë raste kur ai del në televizion dhe thotë pse kjo është gjë më normale në botë sikur ti jetë mbështetës i Partisë Socialiste nuk është fare normale ti thuash tjetër që nëse ti nuk voton hapur sepse kjo është shkelje e themelore drejtave të ti kushtetuese, unë ty të flak nga puna ditë në hënë, kush je ti, çfarë je ti? Pra as nuk mund të ndodhi me ato blire të gjuat ato, se ati jap 25, 60, 25, si kur tishim në tregun e gjithë së gjallë. Pra këtu po flasim, dhe, pa dyshim që zgjedhjet nuk mund bën me këta individ. Okay, po, pa dyshim atër, që jo. Atëherë, që të bën një palë zgjedhje, si që ju thoni, duhet edhe ato që kanë kërkuar dhe faktorët në rëmëtar, dialog edhe për reformën zgjedhore. Zonja Mehmeta, ju jeni të gatshëm që të, ose keni keni propozime për këtë reformë zgjedhore që mund të eliminoj këto probleme që ne hasëm? Po patjetër ka shumë forma se si këto probleme të zgjidhen. Dhe nuk zgjidhen është apo s'është një individ, padyshim që ai individ është koka për flasim për Ramën në këtë moment, është kreu i të gjithë kësaj gjëje që ndodh prej vitesh tani më në Shqipëri, është njeriu që lviz fiet pra le të themi, por nëse mekanizmat fortohen, kjo nuk krijon po themon probleme për të mbajtur zgjedhjet, por duhet forcohen këto mekanizma. Po, cilat janë mekanizmat? Është reforma zgjedhore një nga këto mekanizma? Ne kemi qenë pjesë e komisionit parlamentar që u ndërtua në lidhje me reformën zgjedhore. Kemi dhënë kontributet tona aty. Dhe aty kemi folur shumë qartë për një gjë që duhet kuptuar ashtu siç është edhe besoj që të paktën nga ajo që dëgjuam nga deklarata e Odir
që ishte publike për gjithë shqiptarët, me sa duket jemi tani në të njëjtën rrugë edhe ne edhe ata. Ajo që ne kemi thënë është se ne mund të ndërmarrim 10 reforma zgjedhore, mund të shpikim 10 modele të reja se si duhet të zgjidhet individi dhe unë si Kejdi personalisht pra po them jam shumë dakord që në një të ardhmen ne duhet të mendojmë se cila është forma më e mirë për të zgjedhur qoftë deputeti, qoftë qeveria, qoftë presidenti, zgjedhje drejt për drejt nga qytetarët me lista të hapura, me zona zgjedhore. Kjo është një temë që pa dyshim do shumë kontribute, do shumë mendime, duhet paraqitësisht për t'i dhënë për ta bërë sa më të afërt qytetarin me të zgjedhurit e tij nesër. Por ajo që ne kemi thënë se çfarë do lloj sistemi zgjedhor ne të ndërmarrim, nëse nuk zgjidhim problemin kryesor që është shkon apo jo i lirë për të votuar qytetari, çdo gjë do të Po disa mekanizma ne i kemi thënë, për shembull, në momentin kur ne kemi folur për të bërë një vetting le të themi për politikanët, ky ishte një model ose më saktë ishte një zgjidhje për të mbajtur jashtë politikës njerëz të cilët në politikë janë falë e rrëzoi parlamentin këtë. Mos i kthehemi atyre që janë rrëzuar. Po mi pra ju thaat se çfarë mekanizma ka, dhe un po ju them që mekanizmat gjenden për aq kohë sa ka vullnet. Nëse ka vullnet nga palët që një herë mirë vendi të marr të forcoj, po themi demokracinë brenda tij edhe të ngrejë institucione të qëndrueshme dhe të pavarura, padyshim që zgjidhjet gjenden dhe padyshim që 17-18 tetori mund të përbëjmë për ne një lajm për Shqipërinë, po themi një lajm pozitiv. Nëse rrim refraktar dhe bëjmë çmenduri të tipit unë nuk njoh dekretin e presidentit, unë nuk njoh gjykatat, unë nuk njoh vendimet, unë nuk njoh ligjin, unë nuk njoh kushtetutën, nuk e di ai keni parë, jam kurioze, nuk e di ai keni parë ligjet që ka kaluar parlamenti i legjitim në 2 apo 3 seancat e fundit. Është një çmenduri, është të vësh duart në kokë deri në çfarë pike arrin pa përgjegjshmëria e këtyre njerëzve. Ligje që nuk do t'i kishte parë as vendi, nuk e di sa më larg nesh në konceptin e demokracisë. Tani për sa kohë vazhdohet me tilla akte, po si mund të presim ne që të ulemi, të flasim edhe të gjejmë zgjidhje. Mirë, gjithsesi zonja Mehmet, si dilet nga kjo situatë, sepse vërtet flitet shumë për këtë mundësi të dytë për hapjen e negociatave brenda këtij viti 17-18 tetor, po 17-18 tetor është shumë afër, nuk është se kemi të bëjmë një periudhë në mujore. Dhe ne prandaj iku dhe gushti, se do vi gushti të gjithë do jeni me pushime si mazhorancë si opozitë, ndoshta ju pak më tepër do jeni në punë, por ata do jenë me pushime. Jo ka rëndësi se do vim në shtator, pra çfarë mund të bëhet në shtator, se unë nuk e arrita kuptoj, edhe në harkun kohor të 40 ditëve çfarë mund bëhet që të zgjidhen gjithë këto probleme dhe ne të fitojmë hapjen e negociatave. Duket diçka krejt të pamundur. Prandaj po them edhe një herë, shtator, cili është qëndrimi i opozitës? Rikthehet te protesta apo rikthehet te tryeza e dialogut? Po ne vazhdojmë të jemi në protestë dhe ne do të vazhdojmë të jemi në protesta sepse nuk besoj që ligji, kushtetuta, shteti, një shtet normal, një ndonjë instrument më të mirë për të reaguar edhe për të revoltuar sesa protesta. Është instrumenti demokratik që ne kemi në dorë, ne dhe qytetarët, për të shprehur paknajësitë edhe për të kërkuar që gjërat bëhen më mirë. Dhe protestat vazhdojnë të jenë dhe do të vazhdojnë të jenë. Janë të përditshme, janë të vogla, janë të mëdha, janë lokale, janë nuk e di kombëtare, por vazhdojnë të jenë dhe janë në mënyrë të përditshme. E për kauza të ndryshme, ku thelbi është i njëjtë, aktualisht vendi është pengi një klike kriminale që e ka kapur karigen e qeverisë dhe të kryeministrisë dhe e mban atë si ta ketë pronë të familjes tij. Kjo është e pa diskutim. Po nga ana tjetër ne shumë herë kemi sjell në tryezë, kemi hedhur në tryezë platforma se si mund dalim nga kriza ku jemi futur. Mos harojmë që përpara disa muajsh ishte po prap opozita që së bashku me gazetarë, me opinionistë, me ekspert është ulur në tryezë dhe ka dhënë alternativat e saj se si mund të dalim nga kriza dhe ka vetëm një formë, mbajtja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Tani nëse ju doni që ne të gjejmë një zgjidhje se si ta sjellim, se si ta sjellim në islat të Zotit kryeministrin, tani kjo është problemi i menduarit të tij, se tani ne nuk është një gjë të cilën ne të ngrihemi me shkopin magjikësor dhe themi Ramës dëgjoj, bëu ti një njerëz normal edhe bëu ti një njerëz i përgjegjshëm. As ta sjellim atë në shinat as mendore, as ligjore, kjo është vend
vendimarrje e tij personale dhe grupit njerëzve që atë rrethojnë. Përsa kohë ata do të vazhdojnë të funksionojnë në palishmëri, duke vazhduar të bëjnë dëme vështirë të ndrejshme të këtij vendi, përgjithsim padyshim do ta mbajnë akoma dhe më të madhe në vazhdim. Do doja të flisim pak edhe për zhvillimin që besoj jeni informuar zonja Mehmetaj, që Partia Demokratike nëpërmjet zonjës Voltana Ademi e ka ankimuar 3 qershorin duke e konsideruar si antikushtetues të gjithë procesin e ka ankimuar në gjykatë kushtetuese. Ne është vërtet që ne nuk kemi gjykatë kushtetuese, por ankimimi është i domosdoshëm në mënyrë që me të ngritur gjykatë kushtetuese procesi të trajtohet. Kjo do të thotë që opozita po i kthehet dal nga dal rrugëve institucionale më tepër se sa rrugëve të protestës? Në fakt, edhe njëherë, opozita e ka trajtuar gjithmonë punën e saj nëpërmjet rrugës institucionale. Dhe të protestosh nuk është mungesë e vëmendjes ndaj institucioneve. Përkundrazi, unë besoj e thashë edhe më parë se është mjeti më i mirë dhe i vetmi mjet demokratik që të një kushtetuta, ligji dhe institucioni për të reaguar ndaj atyre që nuk i gjykon të drejta dhe kundrejt atyre gjërave cilat ti nuk po arrin do të rregullosh nëpërmjet institucionit. Disa herë opozita ka folur për ligje të cilat nuk ka pas shans që ti trajtoj gjykata kushtetuese, për shembull po ju sjell në vëmendje tuaj ligjin Fusha që u bë për prishjen e teatrit kombëtar, e sjell në vëmendje sepse sot ka pas prap një urdhër nga qeveria për të larguar edhe gjërat e fundit nga teatri kombëtar që me ato hilet e veta si që mësuar natën, kur s'ka njerëz, kur janë njerëzit në pushime, shkojnë edhe të prishin dhe të shkatrojnë për të fituar pastaj nëpërmjet ndërtimeve pafund në xhepat e tyre. Dhe pavarësisht se disa herë pra opozita jo vetëm në institucionet e Shqipërisë, por ka trajtuar edhe në institucionet partnere me ne, në institucionet e Bashkimit Evropian, në kështu me radhë, dhe ne i kemi ezauruar dhe gjithmonë i ezaurojmë problemet, si më thënë, objeksionet që mund të trajtojnë institucionet. Rasti datës 30 qershor në fakt nuk ka qenë një objeksion që e ka pasur opozita. Pra opozita ka njohur dekretin... Para se të dilte dekreti presidentit Meta për mos... për zhdekretim, le të them, të kësaj date, ju se keni njohur asnjëherë, keni qenë protest, duke nuk u regjistruat. Edhe njëherë. Apo jo, nuk u regjistruat as si parti, as si komisioner brenda fatave. Prap duhet të ndajmë dy gjëra. Të mos pranosh të futesh në zgjedhje ku rezultati dihet paraprakisht, dihet ajo që do të ndodhë në zgjedhje, nuk do të thotë që ti të mos njohësh dekretin e presidentit apo të kesh objekcion me dekretin e presidentit. Pra e kuptojmë se janë dy nocione të ndryshme. Jo, dakord, po ju tretë qeshorin nuk kemi pasur pavarësisht para datës 10 qershor që doli dekreti zonja Mehmeta, ju 30 qershorin e kishit një datë s'do ketë zgjedhje. Ndërkohë dekreti ishte në fuqi. Kjo nuk do të thotë që ne kemi patur, më fal se prap duhet jemi të qartë me atë që thot opozita, sepse ne themi thuhet keq ajo që themi ne dhe njerëzve u krijohen perceptime të ndryshme. Ajo që opozita ka thënë gjatë gjithë kohës është që nuk mund të ketë zgjedhje ku paradihet, parashkruhet fituesi, edhe ku dihet se ajo që do të gjatë periudhës fushatës dhe në zgjedhje përbën në fakt krim zgjedhor që duhet të trajtohet në përgjukata. Dhe kjo që themi ne nuk është utopike, nuk është asë një fjallë thënë këshu në ajer nga opozita, por është e provuar dhe po ju kthej prapë sepse këtu ndodhin gjëra ditë pas dite dhe pavarësisht se gjërat janë shumë madhore, fillojnë trajtohen si kur të parëndësishme. Pra, flasim, unë i rikthejmë shumë herë përgjimeve të bëra publike nga Bild, sepse nuk besoj që mund të ketë ngjarje më të madhe për një vend se sa ato. Nuk besoj që mund të ketë ngjarje që duhet cilnin shumë dorëheqje, që duhet cilnin reformim të sistemit më shumë se sa ato përgjime. Dhe ato që opozita tha u vërtetuan dhe ne asnjëherë nuk kemi i jemi drejtuar presidentit për të thënë që ky dekret i joti është i palishëm, kjo vendimarrje që ti ke bërë është e palishme dhe ne këtë duhet ta kundërshtojmë në një gjykatë të caktuar. Ajo që kemi thënë ne është në vend ku mund të mbahen zgjedhje të cilat nuk garantojnë standarde, nuk garantojnë të jenë të lira, të ndershme dhe demokratike. Kjo është ajo që ne kemi thënë. Tani ajo që ndodhi mbas dekretit të dytë të presidentit që e hiqte datën 30 si një datë zgjedhje, është dekretin e tretë që përcaktonte datën 13 tetor si një datë zgjedhje, është nuk përbën të objekcion për ne si parti opozitare. Ndaj nuk, qëfar të atakonim ne? Po ju ishtë gatshëm që të shkonim në 13 tetor?
Po ne nuk kemi shprehur në asnjë moment jo, jemi apo s'jemi. Jo, ju kërkoni zgjedhje të lira dhe të ndershme tani, nëse shkonin 13 tetor. Zonja Kryemadhi e ka thënë edhe në studiot e emisionit e televizionit tuaj, në Mosgaboj ka qenë intervista me zotin Babaramo ku ka thënë për ne nuk do të jetë problem një datë zgjedhje, është 30 qershor, 13 tetor, 20 dhjetor, kjo ka pak rëndësi. Ajo që për ne ka rëndësi është të garantohen standardet me të cilat ne do të hyjmë në zgjedhje. Dhe kjo datë mund të jetë padyshim edhe data 13 tetor, pasi kjo është data që ka dekretuar presidenti dhe është data për cilën institucionet do të duhet të punonin për të zbatuar dekretin edhe për të krijuar të gjithë standardet që të gjitha partitë politike të merrnin pjesë në zgjedhje të sigurta që do të votoheshin në mënyrë të lirë nga qytetarët. Zonja, pra, objeksioni nuk ka qenë ndonjëherë okay, për datën, por për standardet. Ti kthehemi, le të themi të ardhmes sa afërt. Ju kërkoni, nëse arrijen këto garanci që ju po shprehni, kërkoni zgjedhje lokale dhe të përgjithshme në një ditë apo do të mjaftoheshit vetëm me zgjedhje lokale, përsëritjen e zgjedhjeve lokale dhe zgjedhjet e përgjithshme mund të ishin në një datë tjetër. Si cili është qëndrimi i LSI-s? Se ka patur edhe zëra mediatik që LSI po bëhet gati për zgjedhje. Për çfarë zgjedhje është po bëni gati? Për LSI ka shumë kohë që bëhet gati për zgjedhje, sepse siç në gjithë e dim, ne duhet brenda këtij viti do duhet të mbahen zgjedhjet lokale, zgjedhjet lishme lokale, për cilat partitë politike bëhen gati për të marrë pjesë, bëhen gati me kandidat, bëhen gati me këshilltarë që do kandidojnë, bëhen gati me strukturat, bëhen gati për të përgjigjur kërkesave të komisionit. Si bëhen gati KQZ-s e mbylli procesin? Po nuk KQZ deklaroi. Mua si do i bëni zgjedhje pa KQZ ju? Mua realisht më vjen keq për socialistët ose më saktë të rilindës, si cilë socialist nuk janë, që janë pjesë sot të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dhe më vjen keq sepse ata nuk e kuptojnë që nesër do të jenë të parët që do të mbajnë përgjegjësi ligjore për shkeljet e rënda që kanë kryer. Dhe përgjegjësia që do të mbajnë rrezikon ata edhe me heqjen e tyre e lirisë. Problemi është ju, sepse kam përshtypjen zonja Mehmeta, ju po thoni 13 tetor është data e zgjedhjeve dhe ne do shkojmë zgjedhjen 13 tetor. Si do shkoni ju në zgjedhjen e 13 tetor? Kjo është një pyetje që jo unë, po besoj çdo qytetar e ngrë. Institucione nuk KQZ-ja supergjigjet, kolegji supergjigjet, këto janë dy institucione që menaxhojnë zgjedhjet. Institucionet, KQZ-ja, kolegji nuk besoj që ka lidhje fare në këtë rast, jo, nuk kanë ndonjë kompetencë. Është gjykata fundore që jep certifikon zgjedhjet. Po absolutisht prap ka një gabim këtu. Kolegji nuk ka tagër të gjykojë mbi datën e zgjedhjes. Jo, dakor, jo për datën, po them për procesin, sepse duhet që një proces zgjedhor të ketë komisione, të ketë KQZ, të ketë edhe kolegje. Le të bëjmë një logjik. Dhe ju e dini që i vetmi gjykatë që nuk është prekur nga vetingu është vetëm kolegje, për shkak që të mbash të bësh proces zgjedhor, se pa kolegj nuk e bën dot një proces zgjedhor. Këtë do e thoja. Mënyra se si zgjidhen gjyqtarët për kolegjin zgjedhor në fakt nuk është e njëjta gjë se si ndodh me gjykatat e tjera, kështu që prapë edhe kjo ha diskutim nëse është prekur për këtë arsye apo jo. Por apo se sa të trembur apo të mos trembur janë anëtarët e kolegjit zgjedhor për presionin që i bën mbi kalimin ose jo të procesit vettingut tek shumë rast. Kjo është një diskutim tjetër, cili nuk besoj që për një interes madhor. Por ajo që mund bëjmë është bëjmë një logjik reverse, pra le të themi, le të flasim për vendimin që ka dhënë gjykata e shkallës së parë të Durrësit apo le të flasim për vendimin që ka dhënë gjykata e shkallës së parë Tiranës lidhur me certifikimin e zgjedhjeve ose me dhënien e detyrës për kryetarin e bashkisë Durrësit edhe kryetarin e bashkisë së Vorrës. Edhe se si kjo krijon një konflikt pastaj me gjykata që marrin. Do presim nga apelin, le të shpresim apelin dhe pastaj. Po, patjetër do presim apelin, pastaj le të presim një gjykatë tjetër, por ajo që është e vërtet në fakt është që ajo që ka ndodhur në 30 qershor nuk përbën një proces zgjedhor. Dhe këtë për këtë bien dakord të gjithë shqiptarët. Okej, shtyllë gjë se mendojnë shqiptarët. Tani më fal. Pasojë juridike është që 61 bashki do merren nga socialistët. Mes të cilëve dhe disa bashki nga ju. Kjo nuk është një pasojë juridike. Jo, pasojë 30 qershorit është ajo. Absolutisht, po proces. Në zonën, më falni, ju marr me shembull. Në Gjirokastër është zoti, nuk e di, Flamur, më duket, i kandidati i Partisë Socialiste që nesër do shkojë në zyrë dhe do nxjerr nga zyra kryetarin aktual të bashkisë që është përfaqësues LSI-s. Çfarë do bëj
zonja Rami, Nadira Rami. Ajo që ndodhi në 30 qershor nuk përbën një akt ligjor, le të themi, edhe pasojat e 30 qershorit nuk janë absolutisht pasoja ligjore, sepse i gjithë 30 qershori është zhvilluar mbi baza jo të lishme, pra nuk ka pasur një dekret presidenti për ato zgjedhje dhe si rjedhoi asnjëri prej institucioneve nuk duhet kishte vazhduar procesin. Ajo që ndodhi në 30 qershor është një proces votimesh brenda Partisë Socialiste, me sa duket shfrytzuan rastin edhe para të shqiptarëve, sepse janë harxuar shumë para për mbajtjen e atyre votimeve, për të bërë ndonjë primare ndërmjet tyre, për parë janë apo janë pëlqyeshëm ke qytetarët. Fatmirësisht morën dhe një përgjigje që më të rënd nuk kishin se si ta merrnin, se kishin më pak se 15% të shqiptarëve që shkuan i votuan, pra më shumë se 85% e qytetarëve shqiptarë i thanë boll më me këtë lloj farse edhe këtë ilegjitimitet në cilën ju na keni futur. Dhe ajo që do të ndodhë është që institucionet duhet të zbatojnë dekretin e presidentit. Dhe këto institucione nuk na përgjigjen, se këtu qëndron problemi i madh, se nuk ka institucione që përgjigjen opozitës apo mazhorancës. Institucionet i përgjigjen ligjeve. Zonja Rami është në tagën e vet të lërë apo jo zyrën? Të po thua, të po thoni. Dekreti i presidentit është një ligj kundrejt të cilit ata duhet të përgjigjen. Zonja Rami duhet të përgjigjet ligjeve dhe ashtu si që thonë ligjet e këtij vendi, ashtu duhet të veprojë edhe ajo. Padyshim për çdo bashki, sipas dekretit të presidentit, zgjedhjet do duhet mbahen në 13 tetor. Dhe fituesi se ka certifikuar fituesin e ri për shkak. Fituesi i 13 tetorit, kushdo qoftë nga ata që do të kandidojnë, do të jenë ata që do të kenë të drejtë të certifikohen edhe pastaj sipas ligjit po flas. Si më gjithmonë, dhe duhet t'jenë ata që... Zonja Mehmeta, unë në fakt... Dhe prap, unë po... Surprizohen pak me qëtësin tuaj... Dhe prap ka një problem... Për të thënë situatën, sepse ata do... Se që duhet bëjmë tani... Jo, në kuptimi që 61 bashkit, pas nesër, jo sot, po pas nesër, do drejtohen nga socialistët. Ju ndërko, thoni që ne nuk njojmë 30 qershorit. Pra ndaj them, efekti juridik i 30 qershorit po jepet hapas hapi. Edhe njerë... Tani... 30 qershorin nuk ka nevoj të njohim apo mos e njohim ne. 30 qershorin e një apo nuk e një ligje. Këtu është gjithë diskutimi. Se unë nesër... Këtu e thoni ju, para tjetë thotë është e lishme gjithë shka. Këtu mundohem t'ju pyes. Po pra edhe një herë, kjo nuk është një diskutim. Se unë mund ngrijem sot të tem një gjë, mund ngrije dikush nga pala tjetër të të një gjë tjetër. Pra ndaj vëndi funksionon me ligje, pra ndaj vëndi funksionon me regula, pra ndaj ka një kushtetut, pra ndaj ka një kodë zjetore, kështu më rrat. Dhe ajo që njohim ne është ligje. Kaq, këtu mbaron diskutimi, se njerëz mund të lajthiten, të çmenden, të bëjnë veprime të paligjshme, të përgjigjen para ligjit ata. Në mos nuk do të përgjigjen sot, do të përgjigjen nesër. Kjo nuk është më problemi im apo problemi, po themi, i njerëzve që merren me politikë. Ata që shkelin ligjin do të përgjigjen nesër para ligjit, siç do të përgjigjen anëtarët e KQZ, siç do të përgjigjen komisionerët, siç do të përgjigjen numëruesit, siç do të përgjigjen edhe kushdo që do të tentojë me fortë apo me mënyra të paligjshme të futet brenda institucioneve ashtu siç ka bërë deri më sot. Kemi një hap të cilin ju e përmendët që është ndërmarrë sot nga kryetaria e bashkisë së Shkodrës, e cila në gjykatë kushtetuese ka tentuar që të zgjidh këtë po them konflikt që është krijuar, nëse duhet apo jo ata që dolën si rezultati votimeve të 30 qershorit të futen në zyrë apo jo, sepse kjo është objeksioni që ka bërë zonja Ademi, dhe do të jetë gjykata që do të marrë një vendim për këtë rast. Tani kjo nuk është më në dëshirën time apo të dikujt tjetër. Kjo është në rast se gjykata thotë certifikon 30 qershorin, çfarë ju mbetet ju atëherë zonja? Po pse duhet apo do presim 30 qershorin? Pse duhet të jetë sfidë e një parti politike, ajo që ndodh, sepse procesi është njohur edhe nga SBA, edhe nga Bashkimi Evropian. Unë ju sfidoj prap. Deklaratat me një herë me datën një korrik. Me cila deklarata? Më gjeni një deklarat ku në një deklarat vetëm. Deklarata e ambasadës amerikane me një korrik. Po çfarë thot ambasada amerikane? Një procesin zgjedhor. Ku e njeh procesin zgjedhor? Madje thot absolutisht, ju lutem mos u bëni abuziv. Jo, absolutisht. Zoti Palmer ka thënë se me që i referoni me pasere, për ju që kongresoni, sfidoni rezultatin, keni vetëm gjykatën kushtetuese, kjo që po bën zonja Ademi. Po, gjithë dhe nëse ju merrni përsipër që ta lexoni dhe të merrni të parashikoni çfarë vendimi do të marrë gjykata kushtetuese, bravo ju qoftë, nuk jam në gjendje ta bëj këtë. Sa të parashikoj se ata duke thënë që këtë çështje zgjidh gjykata kushtetuese, na pas kanë thënë në të vërtetë që gjykata kushtetuese do të marrë një vendim në favor të asaj që ja u agjë më një herë, vetëm nëse keni durim, vetëm pak çast ndalen e palmerit.
Megjithatë, po. Pra zoti Palmer thotë që ka vetëm një institucion që mund të thotë, mund të gjykojë mbi datën 30 qershor dhe ky institucion është mbi dekretin e presidentit dhe ky institucion është gjykata kushtetuese. Tani nëse ju doni ta interpretoni këtë gjë ndryshe, un po e citoj. Pra thotë institucioni që merret me shqyrtimin nëse është i lishëm apo jo dekreti i presidentit, është vetëm gjykata kushtetuese. Jo Edi Rama, jo KQZ-ja, as Kedi Mehmeta, apo gjykata kushtetuese. Tani po, nëse ju jeni gjykata kushtetuese, jo, janë disa deklarata zotit Palmer para 30 qershorit që thotë shqiptarët shkojnë të votojnë. Si shkoni dëgjoni se çfarë ka thënë zonja Glover një ditë mbas me që i referojnë. Ja, tu aq data 27 qershor, deklarata e presidentit. Hapë datën një korrik dhe lexojeni zonjën Glover, ka qenë drejtuese. Po, e kam ndjekur atë, po. Po, më thoni ajo foli për probleme. E certifikon edhe ajo. Tani jo, nuk keni të ajo tha këtë gjë, jo, absolutisht. Sa shqiptarë ose beu dir nuk ka drejtë të certifikimit të rezultatit. Ja, institucione shqiptare. Absolutisht, pra këtë jam duke thënë edhe un, po ju po e tha që ka certifikuar SBA-ja dhe BE-ja. Tani veti thoni vet, absolutisht që nuk i njohin dhe shitnin për shembull deklaratën që bëri ambasadorja franceze. Pse i referoheni ju gjërave që doni të interpretoni ashtu siç keni dëshirë ju? Gjeni deklaratat që kanë bërë ambasadë të tjera, po mbi të gjitha ka vetëm çështje preferencë kjo. Kjo është çështje, kjo është preferencë. Unë pyet, jo, absolutisht, unë pyeta. Çdo bëni unë 13 tetor, majoranca do vazhdoj punën, Rama tha është ditë e diert, tha si 12 tetori, si nuk e di, ju çdo bëni 13 tetor. Kjo është pyetja. Ka vetëm një institucion ndërkombëtar, i cili pranohet edhe nga shtetet e tjera partnere me ne, to. Që ka të drejtë të flasë mbi që i vëshkon edhe fletë mbi zgjedhjet që mbahen në vendet ndryshme. Dhe ky institucion është institucioni i OSBE Odirit, to. I cili ka patur dhe një mision në datë 30 qershor në ato që ishin votimet moniste jo ligjore të 30 qershorit në Shqipëri. Zonja Glover ka qenë kryesuese e këtij misioni dhe përballë të gjithë shqiptarëve në mënyrë shumë të hapur, ajo ka folur ose më saktë ka bërë një raport para prak të asaj që ndodhi në 30 qershor. Dhe fjala e saj ka nisur, po them gjithë prezantimin që ajo bëri para shqiptarëve, ka nisur me fjalin në datë 30 qershor shqiptarët nuk patin të drejtë të zgjidhnin. Më korrigjoni ju nëse unë jam gabim. Jo, dakor, dhe pastaj Po këtë e dim dhe ne në 30. Do të më fal kur Odiri thotë se shqiptarët nuk patën të drejtë të zgjidhnin sipas ka patur zgjedhje. E para kjo, e dyta, me që i referoheni një gjë, i referoheni edhe një tjetër, pse nuk i referoheni ju? Faktit që ja, po është thjesht deklarata e Palmer. Faktit që Këshilli i Evropës ne shpresojmë që zgjedhjet të zhvillohen në 30 qershor. Shpresojmë që ato të zhvillohen në mënyrë të qetë dhe transparente, pas zgjedhjeve do të formohet gjykata kushtetuese dhe shpresojmë që mosmarrveshjet për kohën e zhvillimit të zgjidhen nëpërmjet institucioneve. Pra, ata kur thonë që ne shpresojmë në 30 qershor. Më fal, ai pengoi njëri zgjedhje. Jo, nuk i pati ndonjë problem zgjedhje. Por ama janë zgjedhje 30 qershor. Pati i pengoi kërkush, pati ndonjë problem. Po. Po, kishte probleme, jo. Dhe çfarë? Kishte probleme. Dhe çfarë prodhoi 30 qershor? Kjo është nga merita tuaja si opozitë. Dhe çfarë prodhoi 30 qershor? Utërhoqet nga qendrimi. Jo, nuk utërhoqet fare. Jo, ne s'kishim asnjë qendrim radikal, qoftë deklarata do lejojmë zgjedhje në bëjmë. Po, deklaratat e Ramës, e ti vetëm njëri. Po, jo vetëm Rama është. Prapë unë sfidoj, unë prapë ju sfidoj. Nëse keni dëgjuar ndonjëherë zotin Basha apo zonjën Kryemadhi të flasi për dhunë në 30 qershor, unë ju sfidoj ta transmetoni. I vetmi njëri, po s'kishte prezgjedhje. I vetmi njëri që ka folur për dhun, apo të vetmi të grup njerëzve që kanë folur në dhun për datën 30 qershor, apo dhe më herët, ka qenë Rama edhe vasalet e ti. Unë ju sfidoj, është kjo është punë, dhe më fatë mirësirë sot jetojmë në kohë të teknologjisë. Nëse keni një rast të vetëm, ku dëgjoni, zonjë Kryemadhi, apo zotën Basha, apo në një përfajsues, nuk e di, po flasë përfajsues të lartë, se mund të ketë për simpatizant sa të duash, apo po them përfajsues niveli 2 dhe 3 që bëjnë deklarata emocionale, po nëse ju gjeni një prej drejtuesve të opozitës të ketë folur për dhunë, apo të ketë nxitur qytetarët për dhunë në datën 30 qershor, unë jap juve drejt, po s'ka ndodhur asesi. Madje, të dy, si zonja Kryemadhi, si zoti Basha, në mënyrë të vazhdueshme, i kanë bërë thirrje qytetarëve shqiptarë që të jenë të përmbajtur, sepse në fund të ditës nuk mund të japim ne satisfaksionin Edi Ramës që të përfitoj nga konflikti i nxitur prej tij civil për të vazhduar dhe të mbaj karrierën e tij. Vetëm një njerëz, edhe shqiptarët e dinë
mirë këtë gjë, vetëm një njeri mund të përfitoj nga dhuna në Shqipëri. Ky është vetëm e Tirana. Vetëm një askush tjetër, s'ka paskur dhe s'ka paskur skenar, dhe prapo ju them, dhe prapo ju them dhe këto hipotezat që ne na pas kanë ardhur, na pas kanë thënë, mos bëni, absolutisht janë komplet, sa jesa, është film fiction, nga këto librat fiction që ne na vinë, na thonë, asnjë nuk vjen të na thotë, sepse përgjegjësinë për vendin tonë dhe përgjegjësitë tona politike ne i mbajmë vetë, dhe mënyra se si ne orientojmë paktën simpatizantët tanë, është zgjedhja absolutisht e partive tona. Okay, cilat të lutem, se është e kaluar ajo, por me që jemi drejt fundit, sepse nuk më përgjigjet pyetjes që kisha në raport me kërkesat që ju keni, pra, në rast se plotësohen kushtet, doni zgjedhjet lokale dhe parakoshme të përgjithshme brenda datës 17-18 tetor? Pyetja që ju bëni çon në një vetëm në një logjik që ne që kemi shumë të shqetësuar, do shkojmë apo nuk do shkojmë në parlament, do shkojmë apo do marrim kryetar. Ne nuk i referohem. Po sepse kur flet se si duam ne tani. Tani janë disa balanca që janë zhbër. Ja po të them që ne duam të bëjmë zgjedhje ku diun të shpikim ta zgjedhje të reja dhe ti bëjmë. Nuk është logjika se çfarë zgjedhje do mbajmë dhe në çfarë ditë do ti mbajmë zgjedhjet. Ajo që është pra se presidenti thotë duhet bër kjo zgjidhje duhet vi para 17-18 tetorit. Kjo është pyetja. Dhe që ngrën qytetarët nëse ka kohë apo me qetësi ju mund të bëni reformë, mund të rregulloni shumë gjëra në këtë vend dhe më pas gjithë mund të bëni edhe vitin tjetër. Pra kjo është çështja. Për ne ka rëndësi vetëm një gjë, që në çfarëdo lloj procesi zgjedhor, qoftë ky proces për të zgjedhur drejtuesit lokal, qoftë ky proces për të zgjedhur përfaqësuesit qendror për parlamentin dhe si rrjedhoi qeverinë, qoftë në një të ardhme nëse shqiptarët do të votojnë për presidentin apo për të zgjedhur institucione të tjera, shqiptarët të hynë në zgjedhje me standarde të lira, të ndershme dhe demokratike. Okay. Në rast se ndërtohen të gjithë mekanizmat për të siguruar këtë gjë, por ne nuk ka shqetësim, nuk është fare shqetësim, është apo s'është Kejdi sot në parlament, është apo s'është Denisi, po marrë me që një këmës. është apo s'është Rama në kryeministë, nuk është asku shqetësim. Pa dushim që është shqetësim, sepse Rama duhet jetë sot mbas hekurave. Po është tjetër gjë, kjo është edhe politike. Kjo është, jo nuk është politike, absolutisht, më vjen shumë keq, kjo nuk është fare politike. Po sepse ai ka mira mbështetës që thotë jo, kjo që po thotë të LSI-ja s'ka sensë, që mos merremi me këtë gjëra. Po nuk është çështje mbështetës. E vendos drejtësia. Ajo, po pra, po kush drejtësi? Një drejtësi që nuk funksionon, një drejtësi. Kush do ta prandaj ne kërkojmë shikoj kjo që do bëhet, kjo që po bëhet. Kjo që sapo thatë ju është arsye pse ne kërkojmë që të ketë zgjedhje me standarde, sepse zgjedhjet me standarde do të ndërtojnë nëse një parlament që merr vendime me mend, që nuk shkon atje në mënyrë antikushtetuese, të zgjedh një prokurore të përgjithshme të përkohshme që të zgjidhet për ca muaj, u bën tash 2 vite e ca që ajo është prokurore përgjithshme e përkohshme dhe që në zyrën e të cilës flen prej kohësh dosje që sot do duhet kishin prapa hekurave Edi Rama, Damian Gjeknurin, Ndreun e me shok se nuk i mbaj gjushin e të tjerë që i din gjithë shqiptarët. Ja pra prandaj duhet këtë zgjedhje që zgjedhjet sigurojnë pavarësinë e institucioneve që dhe drejtësia të bëjë punën e saj, të mos varet atje se të hoqa nga KLD-ja, të vuret te KLD-ja, të bëra me vetin, të hoqa me këtë me atë, sepse ky është presioni që i bëhet çdo ditë gjyqtarëve, prokurorëve kështu me radhë. Mos kemi prokurori që drejtohet nga shokët edhe shoqet e ngushta të kryetarëve komisioneve parlamentare që ne kemi, të mos kemi njerëz keqbërës në parlament, siç është vërtetuar. Okej, okay, lutem, se kemi besoj i ezaruar. Prandaj duhet të ketë zgjedhje pra. Do të ketë zgjedhje, por nuk më thatë se kur i doni ju zgjedhjet, kush i bëhet për një bisedë tjetër. Ne duhet të japim të drejtën shqiptarëve të zgjedhin. Kjo është pjesa më e rëndësishme. Falenderoj për intervistën dhe për opinionet që ndat me ne dhe televizionistët tan. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të bisedës me nënkryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonjën Kedi Mehmeda. Ne do të ritakojmë me një tjetër personazh ditën e martë në orën 16:00. Deri atëherë, mirupafshim.